A që që me pohën e tash? E që është me në gjithu këtu kur është derë krej? Osmani jesë, në zashtë Osmani. Shkuj në arsa? A, po shkuj në me lokirën jërë. A, sa, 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 sporin, sporin, sporin. Ka dole, prem të. E, tako, tako. O, brate. Certo, n-ai n-abdi camera mona. Kate ma prosto. Na Kate prosto. Na te ma prosto. Per che tamme ben via fica cori. A te na Kate lam, ti sbarchere, cioè. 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 Io pia telefono, no. Stai. A ci c'ha me pone tash? E qysh me në gjithu këtu kur është derë krej? Qysh me qenke peki kur im shpejt cifrat? Ne moshe, ne moshe, brate, ne moshe nisht!